Territori shqiptar për datën 25 nëntor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të lagështa me mot kryesisht me reshje shiu dhe vranësira në shumicën e vendit. Paraditja do të sjellë shira të vazhdueshëm në zonat veriore dhe lindore ndërsa pasditja pritet të sjellë reshje mesatare dhe intervale kthjellimesh të shkurtra në perëndim dhe jug. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në dy gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 17 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe bregdetare. Gjatë ditës priten rreth dy deri në tre orë diell në pjesët ku reshjet do të jenë më të rralla. Era do të fryjë nga drejtimi juglindor me shpejtësi tre deri në gjashtë metra për sekondë ndërsa përgjatë bregdetit mund të arrijë deri në shtatë metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth një deri në dy ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 25 nëntor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike lindja e diellit në Tiranë më 25 nëntor do të jetë në orën 6:33 minuta ndërsa perëndimi në orën 16:22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 6 deri në 12 gradë Celsius. Kukës, 4 deri në 10 gradë Celsius. Peshkopi, 3 deri në 9 gradë Celsius. Tiranë, 7 deri në 15 gradë Celsius. Durrës, 9 deri në 16 gradë Celsius. Kavajë, 8 deri në 15 gradë Celsius. Elbasan, 7 deri në 14 gradë Celsius. Berat, 6 deri në 15 gradë Celsius. Korçë, 2 deri në 9 gradë Celsius. Vlorë, 10 deri në 17 gradë Celsius. Gjirokastër, 6 deri në 13 gradë Celsius. Sarandë, 9 deri në 16 gradë Celsius.